Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Rifillon sërish Covidi, hapen spitalet me 50.000 shtreter, variant i ri shumë ngjites. Pasi bota ka rënë në qetësi nga Covidi, një val e re duket se po përhapet në Kinë ditët e fundit, ku spitalet po mbushen sërish me të infektuar. Por lajmi mirë është se virusi nuk ka atë fuqinë më parshme dhe se vaksina bën punën e saj ndaj mbrojtjes së virusit. Në Shanghai, spitali më i madh është mbushur me të infektuar me variantin e ri të Covidit. Raportohet se 50.000 shtreter janë vënë plotësisht në përdorim, ka thënë në një konferencë shtypi inspektori i lartë i Komisionit të Shëndetësisë të Bashkisë së Shanghait, Wu Yuau. Shanghai po përballet që prej marsit me valën e re më të madhe të Covidit në këtë qytet. Metropoli gjigant kinez raportoi të martën 1189 raste të reja lokale, të konfirmuara dhe 25.141 bartës asimptomatik, nga përkatësisht 994 raste të reja dhe 22.340 të infektuar, të cilët janë pas simptoma që kishte një ditë më herët. Megjithatë, të mendojmë se fatmirësisht Covidi do të kthehet në një virus gripal edhe variantet e reja do të jenë më të leta. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.